E reja shqiptare bashkë me fëmijën ka përjetuar momente të këqija në Greqi. Një shtetëse shqiptare, 22 vjeçare në zonën e Volos, përjetonte çdo ditë skena të këqija pasi buri i saj 28 vjeçar shqiptar e mbante atë dhe fëmijën e tyre, 2 vjeç e gjysmë të mbyllur dhe të izoluar në shtëpi për 2 vite të tëra duke dhunuar gruan në baza ditore. Sipas medias greke, skenat e tmerrit që ka psuar vajza janë zbuluar mbrëmjen e sejntes kur fqinjet kanë dëgjuar britmat ka brenda shtëpis ku 28 vjeçari mbante të mbyllur 22 vjeçaren dhe fëmijën e tyre të burgosur. Kur kanë trokitur me këmbgulje në derë, 28 vjeçari pasi e ka hapur ka tentuar të ratiset ndërsa fqinjët e kanë imobilizuar, ndërsa policia ka mbërritur në vend ngjarje dhe ka nisur arrestimin e tij. Atë natë, 28 vjeçari e kishte kapur nga qafa 22 vjeçaren dhe kishte tentuar ta mbyste duke u konstatuar se gruaja kishte shenja mbytjeje. Në deklaratën e radhës në polici, 22 vjeçaria tha se buri e kishte rrahur çdo ditë, ndërsa në dy raste të tjera e kishte lënë në një gjendje shumë më të keqe se ajo në të cilën ajo u gjetë mbrëmjen e sejntes, e cila ishte hera e parë që ai i ishte ofruar shumë për ta vrarë. Çifti u martua në Shqipëri kur vajza ishte vetëm 18 vjeç në një martesë të detyruar dhe të rregulluar nga familja e saj dhe rreth një vit e gjysmë më vonë ata patën së bashku edhe një fëmijë. Në vitin 2021, 28 vjeçari erdhi në Greqi me gruan e tij të re dhe fëmijën e tyre në një zonë pak jashtë Volosit ku punon si ndërtues. Siç rezultoi nga hetimet gjatë ndalimit buri nuk e kishte lejuar as fëmijën të shkonte tek mjeku dhe as gruaja e tij të mësonte greqisht. Në 5 muajt e fundit në fakt gruaja nuk kishte par as dritën e diellit pasi e kishte të ndaluar të dilte edhe në oborin e shtëpisë. Siç është raportuar nga mediat greke, 28 vjeçari ka kërcënuar vajzën se do të shkonte vetë në Shqipëri për të vrarë prindrit e saj nëse ajo tregonte se çfarë po kalonte apo tentonte të largohej. Pas arrestimit të 28 vjeçarit, gruaja është dërguar me fëmijën, i cili ndodhet në gjendje të mirë në një zonë të mbrojtur në mënyrë që të ndodhet jashtë rrezikut. 28 vjeçari përballet me ndjekje penale për izolim të zgjatur dhe lëndim trupor, vepër e cila sipas kodit ri penal bazohet në lëndim të rënd. Dje e premte, 28 vjeçari është çuar në prokurori dhe hetuesi, ku ka kërkuar dhe ka marrë afat për të kërkuar falje të martën.